nëse ka qenë ky një vit i ngjeshur, mjaft edhe shumë i suksesshëm. Prandaj për të gjitha ata që kanë kontribuar në këtë një falënderim i veçantë. Gjithashtu me lejon të falenderoj donatorët si ata vendorë dhe ata ndërkombëtarë që nuk hezituan kur të na mbështesin dhe të na bënë më të fuqishëm në performancën tonë në të gjitha aktivitetet në luftën kundër trafikimit me njerëz. Një falënderim i veçantë për Shtetet e Bashkuara dhe vendet e Bashkimit Evropian për vlerësimin e jashtëzakonshëm shumë dhe vlerësojmë jashtëzakonisht shumë vullnetin e tyre për ndihmën që na dhanë dhe vlerësojmë taksapagusit e tyre. Mote e fushatës e cilët do të zgjas një muj është mos hesht. Një thirrje kjo për një qytetar aktiv i cili në mos të modhe do të ndihmoj organet shtetnore. Fushata do të ketë aktivitetet e shumëta. Në dizajnimin e saj janë marrë në konsiderat kategoritë të ndryshme dhe faktor të ndryshme. Aja që vazhdimisht synojmë që do të potencojmë në këtë fushat janë fuqizimi mekanizma për parandalimin, identifikimin dhe luftën ndaj trafikantëve, ngritja e efikasitetit në zbatimin dhe zbulimin e ndjekjes së trafikantëve, fuqizimi bashkëpunimit vendor dhe ndërkombëtar për një partneritet të fuqizuar ndaj trafikimit me njerëz. Gjithashtu duhet të cekur dhe punën e Ministrisë së Punëve të Brendshme, që është duke bërë së bashku me autoritetin kombëtar antitrafikim për hartimin e strategjisë së re për planin vjetor të veprimit 2020-2024. Me onë të cilët do të adresohen të gjetërët dhe rekomandimet e raportit vjetur të Departamentit Amerikan për të antitrafikim dhe rekomandimet e raportit Greta. Ju faleminderit. Faleminderit, Minister. Fjallin ja kaloj zotrit Hysen Gashi, këshilltar i Kryeministrit. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar zotë Ministër Detyr Mustafa edhe gjithë tjertë, më vjen mirë për një organizim të tillë, dhe në emër të kryeministrit të tyre zotë Radinaj, ju përshëndes. Dhe mendoj që kjo temë është njëra nga temat shumë më rëndësi për shoqërinë, jo vetëm kënde po të gjithë, me qenë se dim që është një sfidë dhe një problem i cili shkakton probleme aq të mëdha sa që mund të shkatërrojë përveç individit, familjen, shoqërinë. Edhe me problemet më dhe në suaza shtetërore. E dim që me trafikimin me njerës përfituar vetëm një, është kriminelli. Mund se në gjithë ne. Pra ndaj, ajo që ka është e ullës të bëjmë në vazhdimësi, nuk duhet që të mbështetim vetëm në organizmat cilat merë me këtë dukuri, por duhet jemi gjithë qytetarë të jetë i vetëdishëm, dhe ta merë si obligim, duke ditë që mund tjetë edhe i target, fëmija, motra, po në NIT, një ditë, që të shërë rrugëve, duke bredhë, ose të shërë ty në gjerë dhe tjera që janë shumë dhëshme për shoqërinë. Pra ndaj, kjo problem nuk është vetëm problemi një shteti, apo një vendi, por është një problem global, i cili ka për masa, mjatë më dhaja, dim që me miliona, femra, fëmi janë të trafikuar çdo ditë. E i vetë me qëllim është përfitimi. Pra ndaj, nuk është rastësishme që ndoshta kjo dukuri nuk vrejhet në pamje, por nëse shqyqojmë çdo ditë dhe analizojmë dhe mendojmë se sa është të dhimshme, me të vërtet mund të jemi të akuzojmë edhe vetën nga njerë pse nuk marim dhe primet që t'i shtujmë sa më përpara në njërë që të parandalohet dhe të dërgohen ata cilë të keqë përdorin dhe arrinë përfitime me këte dhe organet e tjera cilat merën me këto t'jon ato që t'i parandalojnë, t'i denojnë dhe t'i marrin masat më rigoroze pa asë një pardon dhe i këtyre. Ajo që është më rëndësi është që edhe ne si shtetë duhet të kemi një bashkëpunim të vazhdushëm me organizmat rajonal, ndërkombëtar, nxjerrësi, që mos talojmë këtë veti dhe këtë dukuri që të rritet në vazhdimësi, por të japim ndihmën tonë që çdo institucion shtetënor të jetë i gatshëm të ndihmoj edhe policinë, edhe prokurorinë, edhe gjyqësorin, edhe Ministrinë e Shëndetësisë, edhe Ministrinë e Arsimit, cilat faktikisht
këto janë ato organizma që e kanë peshën e rëndë, por kuptohet edhe njërë e përsëriti me mbështetjen e çdo qytetari. Prandaj nuk dua të zgjatem më shumë, me qenë se të gjithë e dimë se si është ky problem, por jam shumë i kënaqur që Ministria e Punës së Mëshme do ta vazhdojë një aksion të tillë, një mujor, por që nga ky aksion të dalin edhe mësime, edhe rezultate pozitive që të vazhdojnë vazhdimësi. Edhe njerëj përshëndes gjithë. Faleminderit. Faleminderit. Gjithashtu për një fjalë rasti ftoj zotrin Sameddin Mehmeti, zëvendës drejtor i policisë Kosovës. Faleminderit, i nderuar ministër në detyrë zotri Ekrem Mustafa, përfaqësues nga ambasada amerikane zotri John Bush, të nderuar përfaqësues nga institucionet vendore dhe ndërkombëtare, nderuar gazetarë dhe përfaqësues të mediave. Tani më besoj se është sekret publik dhe çdo kush e din që trafikimi me qenie njerëzore është një problem global, i cili natyrisht që prej ka dhe vendin tonë dhe Kosova nuk është imun ndaj këtij problemi. Në këtë aspekt, policia e Kosovës, duke qenë një nga aktorët kryesorë në luftën kundër trafikimit me qenie njerëzore, edhe në planin zhvillimor strategjik, një prej objektivave të veçanta e ka parapo luftën kundër trafikimit me qenie njerëzore. Ku në organizimin e brendshëm të vetin, ka për qëllim që t'i përmbush gjitha obligimet që dalin nga ligjet dhe akte tjera në ligjore, të cilat e obligojnë policinë e Kosovës në raport me këtë dukuri negative. Trafikimi me njerëz është një dukuri kriminale e ndërlidhur me edhe me krimin dhe zakonisht shoqërohet apo përcillet edhe me vepra tjera penale, ku trafikantët dhe grupet tjera kriminale përpiqen që në vazhdimsi të gjejnë forma dhe mënyra të ndryshme për të kryer vepra penale duke ndryshuar zakonisht modus operandi. Referuar nga vlerësimet dhe mekanizmat adekuat, konsiderohet se ndër faktorët kryesor të trafikimit me njerëz në Kosovë janë gjendja sociale dhe ekonomike e rëndë, që viktimat shpesh i vendos në situatë të lehtë manipulueshme apo dhe të mashtrimit. Moskujdesi i duhur prindor dhe familjar, në veçantë ndaj fëmijëve, praktikja e shkollimit, mungesa e njohurive dhe pasojave të trafikimit, si dhe faktorë tjerë social. Prioriteti i angazhimeve të policisë së Kosovës në vazhdimësi mbetet aktiviteti parandalues i materializuar edhe me aktivitete operacionale të realizuara në gjithë territorin e Republikës të Kosovës. Në bashkëpunim edhe me aktorë tjerë relevant, të cilët në aktivitetet i kanë rezultuar edhe me identifikimin e një numrit të konsiderueshëm të viktimave, si dhe arrestimin e disa personave dyshuar, si dhe shkatrimin e grupeve ndryshme kriminale që kryesisht merren me trafikim me qenie njerëzore. Duke referuar periudhës janar-shtator të vitit 2019, policia e Kosovës ka iniciuar 106 raste për hetim të trafikimit me qenie njerëzore. Gjithashtu janë arrestuar 152 persona dhe janë identifikuar 15 viktima të trafikimit. Ndërsa nëse dëshirojmë dim pak rreth aktiviteteve aktuale dhe aktiviteteve në vazhdimësi që i bën policia e Kosovës, një nga aktivitetet që do të ndodhë sot është aktiviteti me bashkësinë islame, ku në gjitha xhamiat në Kosovë do të mbahet ligjërat rreth trafikimit. Po ashtu sot në gjitha rajonet e policisë kufitore, nga zyrat dhe zyrtarët profesional të drejtorisë trafikimit të qenieve njerëzore do të mbajnë ligjërat me qëllim të identifikimit të indikatorëve të hershëm të trafikimit dhe identifikimit viktimave ose grupeve lëvizëse. Në aspekte e ngritjes të kapaciteteve vepruese me përkrahje të citapit dhe enelit, janë përmirësuar kushtet teknike në dhomat e intervistimit, përkatësisht në ato që ne i quajmë në gjuhën profesionale dhoma miqësore, të viktimave të trafikimit në 5 rajonet policisë së Kosovës. Me qëllim parandalimit kësaj dukurie negative, si dhe me qëllim ngritjes të bashkëpunimit rajonal, janë zhvilluar gjithashtu takime me vende të fqinjë, siç janë Kosovë, Shqipëri, Kosovë dhe Maltëzi, Maqedoni e të tjera. Sa i përket vlerësimit të implementimit protokoleve të nënshkruara si bashkëpunimit mes këtyre shteteve në fushën e trafikimit me qenie njerëzore. Raporti i Departamentit të Shtetit Amerikan i njohur si TIP Report për vitin 2019 shihet qartë se një rezultatet e Republikës të Kosovës në luftën kundër trafikimit me qenie njerëzore, dhe se Kosova renditet në kategori me vendet si që janë Gjermania, Danimarka, Italia, Bulgaria, Kroacia dhe vendet e tjera. Rezultatet në punën e policisë të Kosovës i ka përkrahur edhe ambasada amerikane, përkatësisht ambasadori zoti Kosnet, me datën 25/6 në deklaratën e tij të postuar në webfaqen e ambasadës
ka cituar. Kosova duhet të jetë krenare me progresin e rëndësishëm që ka bërë në luftën për kundër trafikimit me qenie njerëzore këtë vit. Një kod penal i rishikuar, udhëzimet e reja, dënime dhe përgjigje e fort nga policia e Kosovës duhet t'i bëjnë qytetarët e Kosovës që t'jenë më të sigurt. Policia e Kosovës gjithashtu mbetet e përkushtuar dhe në vazhdimësi vazhdon me luftën ndaj gjitha llojeve të krimit të organizuar, duke dhënë kontributin e saj në luftimin e krimit transkufitar, antarëzimin në mekanizma ndërkombëtar të sigurisë, siç është Interpoli, Europoli e të tjera, të cilat do të ndikojnë fuqishëm në rritjen e bashkëpunimit me aktert relevant ndërkombëtar, ashtu edhe ndërkombëtar me qëllim të krijimit një ambienti më të sigurt dhe eliminimit çdo forme të krimit me theks të veçantë trafikimit me qenie njerëzore. Faleminderim i veçantë në arritjen e rezultateve tona ju dedikohet gjithë qytetarëve, të cilët kanë bashkëpunuar me ne dhe i kanë raportuar rastet në policinë e Kosovës. Gjithashtu edhe sensibilizimi përmes mediave i opinionit. Një herë shfrytëzojmë këtë rast, këtë eveniment që t'i ftojmë edhe një herë gjithë qytetarët e Kosovës që të mos heshtin, secili mund të bëjë diçka për të parandaluar trafikimin me njerëz. Faleminderit. Faleminderit. Nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ftoj zotrin John Bush ta marrë fjalën. Faleminderit. Fillimisht, më falni që unë vënohem dhe gjithashtu që unë duhet të flasë në anglisht. Thank you for the opportunity to speak here today and about this important transnational and global topic that affects. Has an entire month of events centered around this important issue. The U.S. Department of State, as you know, every year issues a report for each country, including the United States, on trafficking in persons prevention efforts. And this report also includes a recommended action plan for each country on ways that they can improve their prevention efforts. It's a testimony to Kosovo's commitment to this issue that the report shows the government of Kosovo made progress over the previous year and has continued to increase its efforts to prevent trafficking. The efforts cited were, first, revising the criminal code to reclassify all forced prostitution offenses as trafficking. Second, appointing a regional prosecution coordinator for trafficking in Western Kosovo. And third, conducting robust joint investigations and inspections. In addition, the judiciary reduced its overall case backlog and the Supreme Court adopted new sentencing guidelines in an effort to ensure that judges apply aggravating or mitigating factors correctly and equitably, including for trafficking offenses. The efforts I just mentioned all deal with prosecution. When it comes to protection and prevention, the report noted that the GOK, the government of Kosovo, maintained victim protection efforts and preventing trafficking. I am sure everyone who's concerned about this issue will join me in acknowledging Kosovo's sincere efforts during the past year. For the coming year, the report sets forth some recommendations to continue progress. The first one is that the government set consistent funding through the budget for non-governmental organization-run shelters for trafficking victims. Some other recommendations are working with local authorities to strengthen victim protection in the northern municipalities, increasing government support for comprehensive vocational training and reintegration for victims, standardizing data collection and creating a database that organizes and disaggregates statistics about trafficking offenses and trafficking-related offenses so that everyone can see the scope of the problem. And I'll just close by saying that the United States will continue to support your efforts to prosecute and prevent this traumatic crime. We believe our joint efforts reflect our mutual commitment to human rights and to strengthening the rule of law in Kosovo in order to bring justice and prosperity to the people and the region. Thank you very much for your time. Faleminderit. Nga zyra e kryeprokurorit të shtetit, ftoj ta marr fjalën zotri Basri Kastrati. Faleminderit, i nderuar ministrin e detyrës zoti Mustafa, i nderuar përfaqësuesi ambasadës amerikane zoti John Bush, i nderuar zoti Gashi, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar zonja dhe zotrinj, kam nderin që në emër të kryeprokurorit të shtetit të përshëndes hapjen e muajit kundër trafikimit me qenie njerëzore me motën mos hesht dhe të njëjtën kohë të shprehe përkushtimin që kryeprokurori i shtetit ka treguar në luftimin e dukurisë trafikimit me qenie njerëzore.
këtë përkushtim kryeprokurori i shtetit e ka theksuar edhe me caktimin e dy përfaqësuesve të tij në kuadër të autoritetit kombëtar kundër trafikimit me njerëz. Kosova ka bërë progres të shtuar në aspektin e luftimit trafikimit me qenie njerëzore, si në aspektin e krijimit të infrastrukturës ligjore, së fundi edhe me ndryshimet e reja dhe me kodin e ri penal që është aprovuar, por edhe njëjtën kohë edhe ka ofruar edhe infrastrukturën humane në trajtimin e kësaj dukurie. Po ashtu, sipas tip raportit të State Departmentit Amerikan, thuhet se qeveria ka shtu përpjekjet për zbatimin e ligjit, njëjtën kohë, sipas njëri 171 të mëhershëm që ka qenë kodit penal, ka kriminalizuar këtë vepër penale dhe ka njëjtën kohë gjykatat e tona kanë shtuar aspektin e dënimit, më thonë ka pas dënime prej 5 deri në 12 vjet për raste të tilla. Këto dënime vlerësohen si mjaft të ashpra në krahasim sa i përket trafikimit për rastet e viktimave të seksuale dhe janë në proporcion me ato të shqiptuara për krimet e tjera të rënda siç janë përdhunimet e tjera. Ky është vlerësim i State Departmentit Amerikan. Kryeprokurori i shtetit po ashtu ka trajtuar edhe me prioritet rastet e trafikimit me qenie njerëzore edhe në aspektin e ndjekjes penale të këtyre veprave, por edhe në aspektin e trajtimit human përmes krijimit të zyres për mbrojtje dhe ndihmë viktimave, e cila është në kuadër të zyres kryeprokurorit dhe ofron shërbime ligjore për gjitha këto kategori të viktimave të krimit. Në vitin e kaluar, në vitin 2018, zyra për mbrojtje dhe ndihmë viktima ka trajtuar 40 raste të dyshuara ose viktima potenciale të trafikimit, por që më vonë në procedurat e më të tjashme të identifikimit kanë rezultuar që identifikim zyrtar kemi pas 25 raste. Me lejoni të përmend disa statistika sa i përket prokurorive. Në vitin 2018, për veprën penale trafikim me njerëz në vitin 2018 prokurorit kishin trasheguar 62 kallëzime penale me 156 persona, përfshir për veprat penale trafikimin me njerëz. Përgjatë vitit 2018 kanë pranuar edhe 64 kallëzime penale të reja me 90 persona dhe kanë dërguar në kompetencë edhe 2 kallëzime penale me 4 persona. Po ashtu kanë nga këto të dhëna rezulton se prokuroria të gjitha prokurorit në vitin 2018 kishin në punë gjithsej 126 kallëzime penale me 246 persona. Prokurorit gjatë vitit 2018 kanë proceduar kryer zgjidhur 46 kallëzime penale me 97 persona dhe në fund të vitit nëpër prokurorit kanë mbetur të pa procedura edhe 80 kallëzime penale me 148 persona. Ndërsa në 6 mujorin e këtij viti në të gjitha prokuritë e Kosovës, prokurit gjatë periudhës raportuese, domethënë 1 janar deri në 30 qershor, kanë pranuar 81 kallëzime penale me 147 persona, ndërsa të njëjtën kohë 20 kanë pranuar edhe 27 kallëzime penale të reja me 42 persona, këto ishin të trashëguara, ndërsa kanë dërguar në kompetencë një kallëzim penal me 3 persona. Nga këto të dhëna, rezulton se gjatë periudhës raportuese prokurorit në punë kishin gjithsej 108 kallëzime penale me 191 persona. Ndërsa gjatë kësaj periudhe prokurorit e Kosovës kanë zgjidhur 20 kallëzime penale me 34 persona dhe në fund të periudhës raportuese, domethënë deri me 30 qershor të vitit që jem 2019 në prokurori kanë mbetur të pa procedura edhe me tutje 88 kallëzime penale me 157 persona. Në fund, më lejoni të përgëzoj edhe në emër të kryeprokurorit të shtetit autoritetin kombëtar për organizimin e muajit kundër trafikimit dhe të njëjtën kohë për koordinimin dhe punën e mirë që po bëjnë në bashkëpunim me gjithë aktorët e tjerë qoftë vendor që ndërkombëtar në luftimin e kësaj dukurie që ka kapluar Kosovën, jo vetëm Kosovën, por edhe gjithë rajonin. Ju faleminderit për vëmendjen. Faleminderit. Fjalën e kaloj te zoti Besnik Ramosa nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Faleminderit. I nderuar zoti Mustafa, ministrin e detyr, i nderuar zoti Bush, përfaqësues nga ambasadë amerikane, të nderuar pjesëmarrës, përfaqësues të institucioneve vendore dhe ndërkombëtare. Atëherë neve na mbetet si gjyqësor se si ti trajtojmë këtë çështje. Me qenë se veç jeni një djeni që këto qështë e trajtohen në Departamentin e Krimit të Rona, Këshilli Gjyqësor ka angazhuar dikun rreth mbi 50 gjyqtarë në Krimit të Rona, ashtu që jemi shumë komat që ne këto raste ti trajtojmë si gjyqësor. Nëse marrim një trend të rasteve që
ose bëm një krahasueshmëri të vitit 9 majorit të parë 2018 9 majorit po më 9 majorit 2018 9 majorit 2019, atëherë kemi një trend pozitiv. Meqense në 9 majorin e vitit 2018 kemi planuar 18 raste. Dhe kemi zgjidh 13 raste dhe kemi zgjidh dhe nuk ka qenë fort pozitiv në krahasim me këtë vit. Ndërsa këtë vit kemi planuar 9 raste dhe kemi trajtuar 11 raste. Realisht jemi më efikas në trajtimin e këtyre çështjeve. Meqenëse janë raste shumë të ndihshme, ne duhet të japim për këshillin gjyqësor ju jap për këto dy rasteve, kështu që na mendojmë që me një kohë sa më shkurt ta zhvillojmë kozgjatën e procedurës të këtyre rasteve, në raste të zgjidhjeve. Meqenëse në fund 7 mujorit, po në fund muajit shtator, na kanë mbetë pa trajtuar edhe 76 raste. Ne do të japim prioritet të një rasteve, kështu që neve në ambetet që vetëm të rastet të trajtojmë sa ma mirë, që të pak të në të rrugëm rezultatë dhe sa ma efikas. Ju faleminderit. Faleminderit, dhe në fund fjallën e kaloj tek zotri Isak Shabani nga Ministria Shëndetësisë. Përshëndetje për gjithë, të nderuar zonja dhe zotri. Më lejoni të shprej knatësinë time që jam sot këtu në hapjen e fushatës kundër trafikimit me njerëz, fushat e cila ka për qëllim gritjen e vetëdijes së qytetarëve të Republikës së Kosovës për parandalimin dhe luftimin e kësaj dukurie negative. Kjo fushat adreson organizimin dhe gatishmërinë tonë si institucione, edhe si shoqërinë në përgjithësi, për të ballafaquar dhe ofruar ndihmë në duhur kësaj kategorie të ndjeshme të shoqërisë. Duke qenë se edhe vendi ynë u ballafaqua me një periudhë të tranzicionit, kjo ndikoi që edhe ne si shtet të ndihmë dhe vuajmë pasojat që bartin me vete tranzicionet e të tilla, duke ballafaquar edhe me dukurinë e trafikimit të qenieve njerëzore dhe viktimave të saj. Shëndetësia si rrallë ndër një sektor tjetër është ajo që në fund bart pasojat e kësaj dukurie negative, duke qenë se viktimat kalojnë nëpër një proces të keq trajtimit nga trafikantët deri në rrezikim të shëndetit. Ministria Shëndetësisë, me qëllim të fuqizimit dhe lehtësimit të ofrimit të shërbimeve shëndetësore, tashmë ka përfshirë në ligjin për shëndetësi viktimat e trafikimit si kategori e veçantë që lirohen nga pagesat e shërbimeve shëndetësore. Krahas kësaj, në vazhdimsi mbajmë të rreza diskutimi me profesionistë shëndetësorë, të cilët njoftohen me legjislacionin në fuqi që rregullon aspektet e ndryshme të fushës së trafikimit. Brenda vitit 2019 janë mbajtur 5 rreza informuese me gjithsej 86 profesionistë shëndetësorë, të cilët janë njoftuar me ligjin kundër diskriminimit, në cilin ligj specifikohen të drejtat për qasje në shërbime shëndetësore, duke mos diskriminuar asnjë kategori. Gjithashtu, Inspektorati Shëndetësor dhe Inspektorati Farmaceutik në vazhdimsi përcjellin zhvillimin maksimal të standardeve të kujdesit shëndetësor dhe ofrimin e shërbimeve të specializuara shëndetësore në përputhje me nevojat e viktimave të trafikuara. Synimi ynë është që të gjitha viktimave të trafikimit njerëzor të ofrojmë shërbime të sigurta cilësore shëndetësore dhe që gjatë fushatës një mujore të organizojmë të rreza informuese me zyrtarët e të hyrave financiare në institucionet shëndetësore, si dhe me profesionistë shëndetësorë me qëllim që të informojmë ata se viktimat e trafikimit janë të liruar nga pagesat e shërbimeve shëndetësore pa dallim moshe, gjinie, etnie dhe shtetësie. Ministria Shëndetësisë është pjesë e autoritetit kombëtar kundër trafikimit me qenie njerëzore në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe në vazhdimsi jemi pjesë e zbatimit të strategjisë së planit të veprimit për luftimin dhe parandalimin e trafikimit me njerëz në kuadër të cilës edhe raportohet rregullisht. Sa përket bashkëpunimit ndërinstitucional, Ministria e Shëndetësisë ka një bashkëpunim të mirë me Policinë e Kosovës. Gjithsesi, Drejtorinë për hetimin e trafikimit me qenie njerëzore në zgjidhjen e të gjitha rasteve ku kërkohet asistimi ynë si institucion. Bashkëpunimi me organizatat jo qeveritare vazhdon dhe mbetet një ndër prioritetet tona. Në këtë rast vlen të ceket bashkëpunimi me strehimorët që ofrojnë shërbime strehuese për viktimat e trafikimit, dhe sa ka 2 vite radhazi përmes thirrjes publike, Ministria e Shëndetësisë ka mbështetur edhe financiarisht UIQ-t, të cilat ofrojnë shërbime për këtë kategori. Nga të gjitha këto kuptohet se Ministria e Shëndetësisë është e përkushtuar që të ofrojë mbështetje viktimave të trafikimit, ndërsa fushata një mujore është një mundësi e mirë që edhe me tutje të fuqizohet roli institucioneve shtetërore
përfshi edhe institucionet shëndetësore dhe punëtore shëndetësore. Në fund dua të theksoj se në bashkëpunim të mirë multisektoral, viktimave të trafikimit mund t'i ofrojmë një jetë më të dinjitetshme, por ne kemi nevojë edhe për një partner tjetër në luftimin e trafikimit me njerëz. Ky partner është publiku i gjerë. Andaj përmes kësaj fushate vendisuese, e cila do të zgjasë një muaj, do të synojmë të ngrimë vetdijen e përgjithshme të qytetarëve që do të angazhojmë që do të angazhohen në parandalimin dhe luftimin e kësaj dukurie. Faleminderit. Faleminderit të nderuar, faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Tani ju ftoj për një koktejl rasti i cili do të mbahet poshtë në sallë. Faleminderit.